Unë jam single sepse askush nuk e beson që unë jam single. Këtë status ka ndarë reperi Mozzik në Instastorin e ti, duke zbuluar kështu statusin e ti aktual, një baba beqar. Të gjitha këto vinë pasi së fundmi ish partnerja e ti, reperja Loredana, ka pranuar publikisht romancën e re me futbolistin e Dortmund Karim Adeyemi, ku si për të bërë disa së kohë, Mozzik postoi një foto veshur me fanelën e skuadrës kundërshtare të Dortmund. Dhe më tej ai zbuloi se do të martohej, po e gjitha kjo në kuadër të një projekti muzikor në bashkëpunim me këngëtaren Kida, ku edhe nuk ka kursyer një tjetër disë për ish partneren. E tashmë ai ka zbuluar përmes një fotoje se është një baba beqar.